Tashmë shumë se 6 vite sulme të vazhdueshme ndaj gazetarëve, etiketime prej më të rëndave, barazime shpion e bashkëpunëtor të Serbisë. Përveç kësaj edhe një tendencë flagrante nga qeveria në detyrë për të ndërhyrë në institucionet e pavarura të medias e në përmbajtjen e mediave, kryesisht në video. Mediat, raportimet për financime me thos parash, një qytetari dezinformuar nuk është qytetari i lirë. Ai është i manipuluar dhe siç tregojnë edhe raportet, ky manipulim po vjen direkt nga armiqtë tonë, por që fatkeqësisht po gjejnë edhe argatin e tyre brenda vendit tonë. E gjithë kjo përmes një ligji që mundua të kaloj qeveria pa asnjë përfshirje të mediave apo shoqërisë civile, që tentoi ta kalonte me procedura të përshpejtuara. E po ashtu duke shpërfillur totalisht opinionin ligjor të Këshillit të Evropës dhe Bashkimit Evropian. Një tendencë kjo të cilës i ndali hovën gjykata kushtetuese. Në prill të vitit 2025, kushtetuesja shfuqizoi ligjin për Komisionin e Pavarur të Mediave, i cili ishte kontestuar në këtë gjykatë nga disa deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të Partisë Demokratike të Kosovës. Pjesët që u gjetën që nuk kishin në përputhje me kushtetutën, kishin të bënin me zgjedhjen e anëtarëve të KPM-s, shkarkimin e kryetarit dhe anëtarëve të komisionit, kompetencat e KPM-s, rregullimin e pronësisë dhe disa pika që kishin të bënin me sanksionet dhe gjobat sa i përket kryesisht përmbajtjeve në video. Kësaj here, falë institucioneve të drejtësisë dhe atyre që e kundërshtuan fuqishëm ligjin për KPM-n, vjen një lajm i mirë. Kosova është ngritur për 15 vende në indeksin e lirisë së medias. Reporterët pa kufi vënë pas se sistemi gjyqësor i Kosovës ka nisur të trajtojë si prioritet rastet që kanë të bëjnë me gazetarët. Megjithatë, në raport cekën sërish pjesët e errta. Sipas raportit, gjithnjë më shumë gazetarë kanë qenë subjekti padive slap, padi strategjike kundër pjesëmarrjes publike, të iniciuara nga grupe biznesi dhe politikan, thuhet në raport. Kushtua se qasja në informacione publike është penguar nga zbatimi i dobët i ligjit. Po ashtu, sipas reporterëve pa kufi, edhe pse mediat arritën të mbanin përgjegjës politikanët, gazetarët vazhdojnë të jenë subjekt i sulmeve politike. Aty thuhet se ndonë se gazetarët gëzojnë besim nga shoqëria, mediat e pavarura dhe gazetarët hulumtues vazhdojnë të jenë cak i fyerjeve dhe lajmeve të rreme në rrjetet sociale. Ata pa të drejtë akuzohen për bashkëpunim me armikun, retorike përdorur nga grupe politike. Në vitet e fundit, shumë gazetarë kanë qenë subjekti kërcënimeve dhe sulmeve fizike nga rrjete kriminale, por po ashtu edhe për shkak të tensioneve mes Prishtinës dhe Beogradit. Disa gazetarë po ashtu kanë qenë cak i vëzhgimit. Disa sulme të ndodhura së voni ndaj gazetarëve kanë rezultuar me dënime, thuhet në raport. Raporti përmend po ashtu bojkotin nga qeveria udhëhequr nga Albin Kurti para zgjedhjeve të shkurtit të vitit 2025, kur disa media private ishin në cak të bojkotit të qeverisë, që po ashtu kërcënoi pavarësinë e transmetuesit publik Radio-Televizionit të Kosovës. Deri në raportin e ardhshëm shpresojmë që sulmet ndaj gazetarëve dhe përpjekjet për nështrimin e mediave të kenë nisur të zbehen.